Merri në telefon. Me derë hapur, a? O çuna, a kina një shok aty në Itali që i shkon në Po na ruan kari. A kina një shok aty në Firenze, në i çuna? Ti shkoj aty herë, ti thot na ke ça kari ke. Ja, ja, po e kam se se nxjerr dot live, që po bëhet live-i. Ja, mimi, mbaj, mbaj, mbaj. Po za. Po, po. Mirë, një minutë. Po çuna, pa kena në... Më piri modës më vinë në dyqan, si klient më vinë në dyqan. Dakor. Si klient vinë në dyqan. Ore, një minutë. Ore, a je kaq i fort? Ore, kaq i fort je nxjerr armat. Bjema, bjema. Po çuna, a kena një shqiptar t'i çoj nja tre maroken tani aty se na ka çarë kari. Hajde, di, na ani kari. Ti me tre maroken, hape, hape. Po nuk i shkojnë tre marokene i shifsha mot. Priti minutë se të bësh dënim. Ore, çojeni tre veta tani e kot, ça kari do bëj. Ky, King Mafia! Ky, si, Po ça? Ka pidh motre me prek mua. Jam 25 vjeç, nuk ka thënë njeri gjys llafi, o shok. Një minutë se s'ke hyrë, jo, s'ke rënë dras kalbi. Nuk ke rënë për dras aty. Ti ke ecur nëpër asfalt. Nuk ke rënë për dras aty. O kozi. Karin një. O kozi. Karin. O kozi, se s'e nxjerr dot live. Po ça? O kozi. Me manovra o kar, me. O ke bole ti. Bjemi ata të fortët, bjemi. Bro, okej. Bjemi.